Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Humb jetën aktori i njohur i serialeve në moshë të re. Është ndarë nga jeta në moshën 59 vjeçare Gunther i serialit më të famshëm në gjitha kohërat Friends. Aktori që në realitet quhet James Michael Tyler, vuante prej kohësh nga kanceri i prostatës. Lajmin e dha përfaqësuesi i tij Tony Benson. Tyler u nda nga jeta ditën e diel në shtëpinë e tij, që prej 2018-s po luftonte me sëmundjen e rënd që me sa duket e kam poshtur në situatë shumë të vështirë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin Metropol. Gjithashtu, klikoni zilen për të marrë çdo informacion.